Juve zoti Rama 2 shikojmë vetëm në qarkun e Vlorës si deputet apo edhe në ndonjë qark tjetër? Ja urdhro. Kjo është një tjetër vot që unë do ta jap pa dëshirë. Edhe Partia Socialiste do e hapi pa dëshirë. Pse? Sepse propozon opozita parlamentare dhe thot duam këtë. Nuk është diçka që bie ndesh me normat, me standardet, me parimet, okay, po s'është fare në horizontin e dëshirave tona, do ta votojmë. Për më shumë konsensus. Dhe me opozitën parlamentare, mua më rezulton që kemi konsensus në një pjesë madhe gjëra, në ndonjë gjë, nëse në një pikë ose në një pikë tjetër. Kush do të votojë voton, kush do të votojë voton, dhe shumë e thjeshtë, se i kemi rënë shumë gjatë sa histori e 30 vjet. Për sa i përket çështjes time se u bësi gjagjës, un jam deputet i gjithë Shqipërisë. Sepse këtë detyrë kam. Nëse një deputet i Vlorës, i Durrësit, i Tropojës, i Ersekës është në parlament zëri i atij komuniteti aty dhe ka detyrën të bëj çmos që të tërheqë sa më shumë nga ai komunitet, edhe kur ndahen buxhetet, edhe kur merren vendimarrje të caktuara të një natyre që influencojnë komunitetin, unë jam deputet i gjithë Shqipërisë. Deputet i gjithë Shqipërisë. Nuk, për shembull, në Kosovë, kryetarët e partisë nuk janë fare në për lista. Ky ishte një variant që për shembull ne mund ta kërkonim, që mos ishin fare në për lista. Por, s'ka problem. Kështu që këto janë pyetje pa lidhje, në sensin që pyetjet janë dakord, janë me pyetjet, por janë pa lidhje, sepse unë jam deputet i gjithë Shqipërisë. Formalisht e vendos unë emrin në Vlorë apo e vendos në Tropojë. Kjo është diçka që rivjen si rrjedhoje nevojës që emri tjetër aty, sepse kështu e do ligji. Pastaj jam në Vlorë, si jam në Vlorë, unë në Vlorë kam qenë që një muajsh. Që një muajsh. Edhe do jem deri në fund. Jo tjetës politike, po tjetës fizike. I lidhur me Vlorën për arsyet që ju i dini. Kështu që s'më bën fakti që jam i shkruar deputet atje që të jem i dashuruar me Vlorën. Dashurinë me Vlorën nuk e kam të kushëzuar nga dashuria për partinë. Kështu që s'ka problem. Do jem aty ku do jetë më e nevojshme në sensin e momentit, po.